Fabrika mindjë. Jo, liçë internat. E fabrika vetë. Në para vlat konej. Ola, da, ka sot. Gjildim, në gjildim. Tu i zëndi bina në fëtë. Këtë të një? Se në falë. Se në falë. Për zërë ashtë të? Mëna moshë në halën, mëna pësat buka. Arë da ufë dyshe rafëtë e me bëjaja heme, këtë të moshë në. Mëna të pavërë të va, jak se në bës.